Komisioni i morë për rindërtimin. Kjo ishte pika 9 të rendit të ditës në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak Durrës. Kërkesa e këshilltarëve të djathtë e formosur nga 1/4 të anëtarëve krijoi debate midis tyre, duke rrëzuar me 28 vota kundër të së majtës kundrejt 14 votave pro. Ndërkohë, sipas rregullores, kryetari i Këshillit Bashkiak Ani Durmyshi do duhet të deklaronte ngritjen e tij, por ai u shpreh kundër. Ishte kryetari i grupit të rithemelimit Drita Hamburgia që paraqiti këtë kërkesë përpara Këshillit Bashkiak, duke listuar disa nga arsyet pse kërkohet ngritja e këtij komisioni hetimor, duke referuar edhe disa të dhënave të publikuara. Sipas raportimeve të kontrollit të shtetit, janë evidentuar njësoj shkeljes nga ana e Bashkisë Durrës, që nga shembje me dritole pallatave dhe kundërshtim me ligjin, deri tek mungesa e transparencës me paratë publike. Vlerësoj se asnjëra nga këto nuk është ngjarje e një shteti demokratik. Në Bashkinë Durrës janë shpallur 86 tendera me një fond limit 9.8 miliard për 48 operatorë ekonomik ose ndryshe kompania të bashkim operatorësh. Megjithëse fondi limit për këto 86 tendera ishte 9.8 miliard, deri tani janë fituar 75 prej tyre me vlerën 9.75 miliard. Se kuptoj, do më thënë, janë 11 tendera të tjerë që duhet të bëhen dhe me çfarë fondi do bëhen. Open Data Albania ka evidentuar shpërndarjen e grantave individuale për programin e ngjyrimit pas tërmetit në muajin e zakonshëm 2023 dhe në muaj pjesë të fushatave zgjedhore, 30 ditë para ditës së zgjedhjeve. Mesatarisht, për muaj fushat zgjedhore, mars dhe prill 2021, prill dhe maj 2023, janë shpërndar rreth 695.5 milion lekë, ndërsa në muaj jo elektoral, qershor 2020, maj 2023, transfer ka mujore që në mesatarën rreth 491.1 milion lekë. Pro ngritjes e këtij komisioni hetimor, u shprehën dhe kryetarët e grupeve të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, përkatësisht Joni Mysketa dhe Kontiana Kuçi. Do të apëjt një të nata 24 në më një të tonë, jese jona që si e si që mos e sa në më të atyri. Problemi i tërmetit, që të shqipjak e shkaktuar të kushte asisë të shqiron, për të një nga kohë. Êshtë një drejtë opozitës, pasë në kompleksiteti, për një problematike që ka, që e më të shqipjak. Se qka do gjejë? Unë rëmë si jasë gjë. Unë i pare, unë rëmë si jasë gjë. Kemi ka bërë, ne që e grekë, duon që qdo mëngjisme e marrë nga qeveria ose nga bashkia, të shkoj vetë në vetë. Atë i duon teksojë është si që të ardhë shkajtë. E kam teksuar dhe e në qeverë. Pavarësisht filozofisë politike të cilën djekë. Uroj që bashkia mos të bëjë asë një një, sepse bashkive nga bimet që mund të bëjë, ose pare në të tjerë, uroj për formë e nëmërë maksimale, sepse të teme shërbime të vitetit. Dhe ne që si që të ardhë, jemi të kështëvoj bashkia, që tjecim të mundë të por aty u gabon, jemi, jemi të mëshëm, dhe temi, pse jo, ku ka rrëshmuar, dhe të përgjështore. Shtu që unë jam pro, në rritis komision të kumor. Ani, nuk është taj jom që, e që se kemi qënë 4 vjetë për pushime ne, ku në regulore nuk kemi arritë për caktoni se si do funksionojnë edhe komisione të kumore. Se okej, okay, në pas kemi qënë 4 vjetë për pushime, duhet ta kishtë për caktoni, me gjë me detajve, që edhe mos në gridin të ngërqët. Gjithësësi, unë mendoj pa uzjatë, për që nëse kërjetë të të gjitha, në një që përsa po ju thoni gjatë gjithë kohës, se kjo është, kjo është një proces që është për gjatë gjithë kohës me transparentë dhe mënyrë më prefektet të mundshme, që nga qeveria e deri te bashkia, mendoj që kjo nuk duhet ishte kundërshtim nga ju. Por kundrazi si nisëm e parë, nga opozita ju duhet ta kishit për kraft, edhe të dini të akoma më mirë ndosha se sa mund ta kemë vjenin edhe këshilltare, se do nga ki proces mund të bë mënyrën më perfekte të mundshme edhe pa gjyrë, nga drejtori që ka pas bashkia, edhe nga grupet që kanë drejtë, për verifikimin e gjithë familjeve dhe gjithë personave që ka qenë të verifikuar. Ndërkohë, për Roland Xhelilajn, kryetarin e grupit socialist në Këshill, ky është një komision politik që ka vlerë vetëm për fushatat zgjedhore. Falenderoj zotin Burdia, vërtetoj totalisht qëndrimin që mbajtëm ne në mbledhjen e firmës me kryetarin e Këshillit Bashkiak,
sekretarët e grupeve, sekretarët e komisioneve, që është një kërkesë formale që do t'i shërbente mirë për fushatë zgjedhore, kur shkonte atje në takim me qytetarët, të kërkonte si këtu është gjithbërë në kasht në këtë situatë shumë të vështirë që përballoi qeveria shqiptare dhe bashkëtë Durrës. Ne edhe ditën e mbledhjes theksuam faktin që një kërkesë kaq e përgjithshme tregon që nuk kanë interes për qytetarët Durrësak, për mënyrën se si po shkon situata e ndërtimit që mund të ketë edhe problemet e vetë, por kanë interes vetëm të bëjnë politikë, të tregojnë që edhe ne jemi këtu, që dihet sepse kanë ardhur votën e qytetarëve. Por në mënyrë totalisht jo korrekte me ta. Në gjithë mënyrën që u trajtua problemi nga zoti Burgia është analizë politike. Open data ka thënë kështu, ajo ka thënë kështu, që mund të jenë probleme të cilat kanë brenda vërtetësi. Por janë probleme të cilat lidhen me një situatë shumë problematike të përballuar për mendimin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme. Që të krijohet një komision ndihmor, duhet të trajtohet disa probleme që ti mendon që shqetësojnë qytetarët Durrësak. Dhe sot nga situata e jo korrekte, jo e përgatitur si duhet, del do bëjmë ca pyetje. Ku edhe në këtë ditë në takim ne ju thamë, keni të gjithë drejtën që t'i drejtoheni bashkisë me probleme të cilat ju mendoni që duhen pas në vëmendje, që nuk kanë ecur si duhet. Dhe pasi të merrni gjithë informacionet e mundshme nga bashkia, mund të ndërtoni kauzën tuaj, e cila sot nuk ekziston, është vetëm analizë politike. Pas debateve dhe votimit nga antarët, kjo kërkesë nuk u miratua dhe u cilësua si një komision politik edhe nga drejtuesi i Këshillit Bashkiak Durrës, Ani Tyrmyshi. Pas ligjit 139 2015, një pesëdhjetë që i bashkiak ka sot e pjellë të kompetente, zhjellë në rëbërja vetë komisionit e Këshillit me ato regulore në breshke, si dhe neni 21 për komisionit e përkoshme, pika një komisioni përkoshme kërëhojt në Këshillit për një qështë saktuar, që i maraton me vendim emi që rinë nga fazën kohore të funksionimit të tjilë për përbërën e komisionet të zhjelë të tërës tarajnë të tjilë. Në njëra vendim dhe funksionimit komisionet për kohore, bëhet një lojtë si me komisionet për jashtës. Do i gjenë që ligje e detyronë që vendimi këshirë bashkjak, vendimi këshirë bashkjak, kohet marë për në rejtën e komisionet, unë në cilësin e kërëtarë këshirë bashkjak, e në interpretiv të njëni 153 të regulore këshirë bashkjak, mendoj që këtë komision nuk do të bëjë. Kërkesa për ngritjen e komisionit hetimor të përkohshëm për rindërtimin u depozitua në Këshill javë më parë. Ndërkohë, mori edhe votën kundër në konferencën e kryetarëve.